Papa Francesku është parë të lëvizë me karrige me rrota për herë të parë në publik për shkak të një dhimbjeje gjuri që vështirëson qëndrimin e tij në këmbë. Papa 85 vjeçar u shoqërua në skenë me karrige dhe ju desh ndihmë të ulej në vendin e tij, gjatë një mbledhjeje me krerë të tjerë fetare nga mbar bota në Vatikan. Gjatë muajve të fundit, ati i shenjtë ka anuluar disa dalje publike për shkak të problemeve me gjurin në këmbën e djathtë. Para ngjarjes së tentes, ai ishte në gjendje të ecte rreth 10 metra nga hyrja anësore e skenës deri në ndenjsen e tij me një farë ndime. Kohë të fundit ai mori disa injeksione në përpjekje për të lehtësuar dhimbjen, por ka vështruar gjithsesi të ketë shqetësime. La pace sia con voi.